gjendemi në mes të rrugës, ku në anën e djathtë time vazhdojmë për në fshatin Gradec. Në anën e majtë vazhdojmë për në fshatin Pirok, ndërsa në rrugën e cila ka drejtimi lartë, vazhdojmë fshati Rakovec. Fshati Rakovec do tjetë sot ultimi të cilin ne do të bënë. Si do të na mirëpresin banorët, si do tjetë kjo rrugë e jona sot, e shojmë brenda në fshatë. Qëlloj koha shumë e mirë dhe rruga duke shumë e bukur. Në fakt, nga larkë mund të shohësh pologun e bukur dhe të gjesh paqen e shumë kërkuar, e cila a ekziston vërtet apo është piktur. Rrugës përpara si të arrinim në fshat. Krejt papritur, do ndalonim tek bletët e Zotit Fuat. Do provonim dhe mjaltën e këtij fshati, pa dyshim për të mësuar diçka më shumë. Fshati i ka bukuritë e veta. Si fillim, si që kemi zakon, shohim mjalt shpije, cilësia që ka emër. Ne do vizitojmë bletarin i cili është duke ardhur, duke ofruar tek ne, dhe të shohim se si është mjalt i këtu. Ja ku po shohim edhe të Zotin e bletëve. Përshëndetje i nderuar. Si jeni, si kaloni? Mirë falem juve. Mirë. A dollët pak? Erdhëm t'ju vizitoj. Po vashku, falem derit. Pas kje dhe qe? Po, kje në mbronë pre Arush. Mirë, ju ta se... Se në tanë disa gjyëtarë se Arusha frigohet për qeve. Frigohet për qeve? Po, e pa ta shonë s'ta zgjeve. Ka dalë në njerë Arusha? Po, që më ka bëhon pak dëmë këtu. Vërtet, tani mos në derë? Jo, zde, jo. Kur vje? E ka natën. Natën? Edhe derët në sabah. Me hoxhe në sabah. E, po që e që ka shumë i matë. E qëfar dëmë e shumë bëhon? Kur vjen Arusha? Arusha, për shumë. Ja, që në ka bëhon. Vjen shkaku i mjaltit. Po, ja. Kjo është dëmë i Arusha. Po, krej, to dëmë t'i ka bëhon. Pa. Ka ndodhë shpejt kjo, po? Kjo ka ndodhë para 4 ditve. Në viset malore, Ariu shpesher ditë shkaktoj dëme të mëdha në bletishte. Ariu t'i pëlqen mjalti dhe hojet me mbarësim. Zoti Fuat ishte dashamiri madh i bletve, po ashtu edhe i natyrës. Tash. Sa mjalt në zjerni? Në cilën kohë në zjerni mi më shumë mjalt? Zakonisht, cili muaj? Zakonisht ka 25 shtatit, në zjerni maturnin e parë. Ka. Edhe një e kemi edhe një herë në fund gushtit. Nëse ka diçka, se vjen kullata të u bë pak e më pak. Do me thonë edhe ndotja është e shumë prezente. Ka ndotje të madhe. Smundje ka, duhet me i trajtu bletet. Po, dhe ato duhet në trajtim? Po, duhet në trajtim bletëm. Po, e prikur mereni ju me bletarin? Po, neve jemi kjo viti 7 intenzivisht. Qera herë kemi pat një ose di, prindi, kështu. Po, kjo profesionalisht është viti 7. E kush e blerë më të shumë ti mjaltën? Nga kush i keni ato blerës të cilët të marim? Unë i kam pikat e mija të shqitjes në për të tokë, edhe në shkup, po, qytet. Edhe kam njerës tu që vinë kur ma shohën veturën, ju e patë reklamën atje që e kam. Edhe... Ndalonë. Po, edhe... Veç e ndes ka bo puna vaki të blenë një kavanës mjaltë pa më thonë të aprovojnë. Se e din që kanë artë të mjaltë, e di? E kështë që... Tani, duham të aprovojmë, ne, ke mjaltë. Po. Të shojmë. Po, po. Sepse mjaltëa që nuk shkëpute, është mjaltë bio. Po, po ti ke artë të bështë të më më kuduhë. Thank you.
Edhe kjo ta është farë mjaltë? Kjo është mjaltë e pishave. Mjaltë e pishave? Pa. Pa shëqera, po? Pa. Është si mjaltë pak shien e ka më tronë se mjaltë e tjera, a më është me e mira mjaltë për frimarjen, për mushkrit, për rrugët e frimarjen. Është një gjajtë i si mjaltë e gështisë. Ani e marrin edhe këto e blejnë? Po, blejnë, hargjohet. Ma shumë ko pandemisë është hargju, po edhe ka një ato konsumatorët që ka e mësu me këtë loj mjaltë e nuk e ndroj. Po, se zakonisht kur mësohesh me një loj, pas ta është vështirë. Po. Për mba një ertë mirë, apo? Po, është ka shumë ertë mirë. Falënderit, tani ta provoj dhe unë. Të shojmë se mjaltë asi që përmenda e cila nuk shkëpute. Shumë e mirë. E ani dhe provojeni. Ekziston edhe metoda kryesore për mbarështimin e bletëve. Në fillim të pranverës, mbretresha merret nga zgjuaja kryesore dhe transferohet në një shtëpi të re. Po mirë, si bëhet shtimi i bletëve? Poneve. Tani kemi fillu me kultivimin e amzave. Në fanë mbretreshave, edhe zakonisht, po, zakonisht në to mbarësusit e vogli, i mbushim me bleta, tani jo, fillojmë për një 8 ditë vetë, edhe, në më thonë, i mbushim këto, dhe këtu mbarësohet mbretresha. Mandej, ne jemi të sigur që mbretresha është e kompletume, si non, me mizat mbreta, ose e shesim, u ashesim njerëzive, ose i shtojmë bletë. Qënë ke interesante. Në to, ku shiret vogla. Ja. Edhe këtu. Tu, shtim bletat. Nga sa e bletë shtimin bletë? Po shtim ka një 400 gram bletat. Me gram? Me pesh, po. Sa vëtë? Ajo zjatën, pra ditë që delë mbretresha. Njëherë kure kultivojmë mbretreshen, 16 ditë. 16 ditë? Bas 16 ditëve, sili mbretreshen këtu. Ajo këtu me bletat, me ushtrin që e ka, delë këtu jashtë edhe mbarësohët. Mbarësohët edhe këthen edhe ilëshon larvat, vezet. Ikëm ne, u përshëndesit, falënderit shumë, kalofshin mirë. Zotë ju shpërblet. Miru pafshin. U larguam nga bletari me mbëlsin që në dhuroj. Një diel nga ta ma gjepsës, të të bënd të gjithë shka të bukur për rreth këti fshati. Rruga tani do të vijonte drejt fshatit. Më than si do të isha me fat shumë. Ku për asnjë çast nuk e mendova si do të më prisnin burrat e fundit të mbetur në fshat. Kryetari i bardhësisë lokale, Zoti Aeredi, do të ishte udhërrëfyesi i duhur për të përshkruar më pas fshatin Rakovec. Dhe është e pamundur të mos zbresësh nga makina kur i sheh këtë bukuritë e rrugës të cilët të përshkojnë për në fshat. Kjo është tabela ku të gjithë vizitorët, të gjithë banorët të cilët vinë, mirë se vini në Rakovec, pushoni, relaksoni, po mos dëmtoni. Është shkruar shumë mirë dhe mjaftë do më thënëse, sepse duhet të ruhet të gjithë natyra, i gjithë vendi ku jeton. Në vazhdim ne do udhtojmë brenda fshatit, ku udhërë pyës sot do të kemi të Zotin Hajredini, cili është edhe duke na pritur. I cili do të qojmë edhe se qëfar do të në rëfen për fshatin Rakovec. Nderuar përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni, mirë, si kaloni. Mirë. Zotin e Redine, kemi edhe kryetar të bashkësisë lokale këtu në fshat. Dhe bashkë do të udhtojmë brenda fshatit. Si jeni, si kaloni. Mirë, mirë, si e shvilloni si ditë këtu. Mirë, ja, si e tira shumë e mirë, to, qetë. Po, mendojmë se është e mirë edhe mendojmë se sot edhe koha nga kam bërë. Edhe koha shumë e mirë, ta manë pranverë është. Do ecim në përfshat, do nga të regosh ti qka rrët fshatit, se si e kaloni ditën, si e zhvilloni. Si tjo, pasi jam vetë pensioner, mendojmë se disa punë në shpej nuk kam, edhe gjithë mund gjindëm në përfshat. Në përfshat. Shqyqoj ku ka mangësit të fshatit për të përmishtu e jetën e fshatarë. Jetën, në më thonë, të jetoj
me një ambient më të mirë dhe me një pastërti të kësaj fshati, të jenë njerëz gjithmonë të qetë. Tamam si tek tabela që shkruan të shkrimi, mos dëmtohen. Mos dëmtohen, edhe pse ne gjithë të gjënja që i kina bëj, ka në bëj nga vetë kontributi i fshatit. Pad, që i kemi këto gurbeqarët, edhe fshatarët me punë fizike këmë, gjithmonë. Këmë dhëmë për kraje, formalisht. Qëfar të mirë është ka fshati? Fshati Rakovec. Fshati Rakovec njërën është fshat malor. Bukurit e fshatit ju vetë shimni. Këshu fshat... Nuk ka qëmim për të bukurit. Nuk ka për të paguit, ose vetë natyren, aerin e pastër. Pa. Nuk mund të ashtu. Mendoj se... Për shëndetin këto knaqe, shumë mirë. E mbrëmje të janë se... këtu? Mbrëmje Kalëvizje. Kalëvizje. Unë të them se këtu janë të banu me shpit, një 95 shpi, a gjithë fshati ka 135 shpi. Po, pas ka platë. Në banor ka 700 banor. Po, 700. Ati janë 700-750, edhe pse në kohën e fundit të tritë largohën. Po, kretikin jashtë, për një të arme jashtë, më të mirë. Për një të arme por, më të mirë, si ama nuk e arrojnë vendlinjën, nuk e arrojnë. Kjo është me mire atini që nuk e arrojnë vendlinjën. Pa tjetër të kthehen? Që tu ku jemi le tani, hi më në fshatë. Arim të këshatë. Po, tu ka një rrugë që lidhë bjeshkën. Rruga që e shimni që këtu, është e lidhë bjeshkën, po se ne i thune të liqeni bardhë. Të liqeni bardhë. Po. Tani për të shkuar të liqeni, do të kalojnë në për hapë, të rrugë. Po. Edhe në për shatë kalojnë, ama këtu është që mështë hinë shatë mund të kalojsh lirë shumë. Dhe sa ko kalon për të arritur lartë të liqeni? Po këtu ka mas pak i ka një 12 km. 12 km. Po. Gjash është e hapët rruga, edhe e rruga qitër është e hapët, për nuk e kena mirë me tu. A vitin e kalot... Pastaj duhet në kam të shkosh apo me vetur? Mund shkosh edhe me vetur, ama ma tepër me gjip më të lëvizje. Se vetur e ullet nëse të nuk ka dhe... Do shte nuk ka më asfalt, ajo se nuk është... Dhe verës do tjetë koha shumë e përshtachme që të vim të viziton, atje të liqeni. Dhe më pas vazhdon hyrje e fshatit këtë. Po, hyrje e fshatit. Vetë që e shofën këtu, ma te për fshatarët mirën me këna di shtalën ma të mëdhaja. Shtalën e parë është kjo që e shofën këtu, shtalën e dytë është dikun më mbrenda fshatit, ka po jashtë fshatit. Ka banorë që mërën me po, po, ka. Një në ka që e pas vetë ka mbi 50 krejnë lopësh, tjetra ka mbi 30. Mbi 30 lopësh. Të dion të, që e kanë dëshirë të punojnë. Mirë dita, si kaloni? Faleminderit, mirë, ju si jeni zonë, mirë. Mirë. Mirë se në keni vizitu dhe mirë se ardhë dhe jeni. Mirë se ardhë dhe jeni, faleminderit. Tani që kanë krytë fëmija to? Në zonësit bënë. Zonësit? Pak zim, lëmë të rrinë jetë. Po, të dalë, sot kohë e mirë. U bashkan gjithë në... Ju jeni banori i fshatit, apo? Po, po, po. Dhe si është punosh që i tofë shumë fshatit? Mirë, faleminderit. Përparojmë me bashkëtarët, me kryesin, me gjamez, me të shatin, me këtë jemi knashe dhe duhet endem ma të knashe tjena. Shumë mirë. U bashkan gjitëm edhe njerë. Panderit, kalof shimi. Jasë mirë, bëjmë foto. Të janë klasë 6. Janë klasë 6. Përshëndet, janë. Shkollës Filore Abdil Frashë i Bogorin, paralelja e ndarë, shati Rakove. Asimtarë. Shumë mirë, kalof shimi. Përdojshë unë një mësim dansë, asimtarë. I këtire në zansëve. Edhe të pjo, pas kënë ngellë në kamp, jo. Jo, jo, jo. Me hile. Mi, kemi vendosur të dalim pak në izolzion. Knasi, knasi. Një motiv. Do të të ditëlindje, festojnë mitë dhe kanë urime, të shimë bënë agetime. Urime, që ka ditëlindje, urime. Tash, ju këmi thanë, ne jemi për ju, ti plëcën mundësit, dëshirët nësit, ju vetëm mësim. Vetëm pësaj. Ju duhet të mësoni, të knash një prindët, vetëm e mësim, ato me gjithat mira që. Ashtu duhet. Do të ju knash. Kalëm shimir. U përshëndesim, gjithashtu. Pasi po, afrohen me këtu, ku thash unë se ka një shtalë, cila ka mbi 50 lopa, e tjetra ka mbi 30. Kanë edhe disa më të vogla që janë prej 10-15, ama përgjithsi, nëse më pyetni, a ka blegtori, dhin, nuk ka fshati. Në vazhdim, do ndalonim në familjen e parë të cilët të gjithë kishin biznesin e tyre.
Agja jetë bashkë me familje dhe djemë të ti, më herët kishte jetuar dhe punuar në Itali, dhe pas zgjerimit të biznesit të tyre, punonin bashkë në fshatin Rakovec. Shohim edhe zotin Ajet. Ka lop, pula këtu. Çfarë spaska, krejt mirat i ka fshati, si e një ndërua. Si kaloni? Mirë, ju si kaloni. Mirë. A mujtët? Me zi. Erdhët, ju vizitojmë. Më toj, si është të jetosh këtu në fshatin Rakovec? Në fshatë shumë mirë jetosh shumë. Po, shumë mirë qenë ka këtu. Si zhvilloni ditën ju këtu? Ne zhvillojmë çfarë punoni? Si ishte të bluë, për lopë. Çfarë bluën? Ushqimin e lopëve. Ushqimin e lopëve, po. Po, pas ki shumë vend këtu. Ah, po kemi një bluë këtu. Po. E lopët ku janë? Lopët e ja pas ka pula këtu. Jan pula. Ose të mira. Për çfarë? Për mishë të një marë. Për mishë? Për shpi, do me thënë to. Edhe i therni pastaj. Po, ta gjithon të therni, të kanë bërë, ta tre kje kanë bërë. Po, e ki kush është? Si ke emrin? Gjalli të është. Agon, sa vjet që e? I ke qef ti lopët? Kemi edhe zoga gove që shesne. Po, edhe zoga, ti shojmë zetë zogat. Ja ku janë edhe zogat, o sa të mi. Sa ka, sa zoga ka? E ki një, i ke qefti? Shuma? Sa janë? Të zi dhe të barë. Shumë mirë, po, 7-11. Sa ko ka që mereni? Me blektore. Me 2007. Prem 2007. U këva për Italije. Po, këni tuar atje. Përse, qëfar ju shtijë të këtheheni këto? Pa, unë ma me mbahte edhe u këtheja, pa gjemë t'i lasha gjemë, pa gjemë, së më sënë më rejshëm, pa ujë, kënë arre dhe gjemë. Po, krejt janë këtheje. Nuk ka si vendindja. Vendindja është me mirë. Dëshkosh ka dëshkosh, u bëmë vendindja dhe këthejsh. Po. Një ditë. Do të punosh. Një gjithë dita ju kalon juve këtu, apo? Po, unë gjithë dite, në si ma plahë, unë gjithë dite, ato kanë punë tjera. Po. Unë që të urej. Qëfar prodhimi, qëfar fitimi keni nga lopët këtu? Tash për tash fitimi njëherë nuk ka që këtë kohë, si ka 5 vjetë, ka nuk ka. Po, është vështirë. Po, vështirë, se drejti ka hitë, gjanët këtë kanë hitë. Po. Vështash këtë që ju fugin drunajeve, në qenkave. Aba, është rejtu. Shama është të tërë. S'kije, si e s'ka lëgariko, ma. Ne kemi mendim se këtë vitë mësë shumë ti do të punohen tokat, me siguri. Po tokat ma e më punohu, ja, ja, këtë më bollën, që? E ne kemi gjithë këtu, kemi në piroki, kemi, ja. Po, po, është të pshati. Ja, kemi një 200 kile. Kemi me që se, kështë në bëllë. A të tokat, ja, të i kullat me lopët. To i shumë. Po. Va vena me struvull, telet me struvull edhe i qurë Milana. Na kësham po. Shkojnë ma. Mbrëmje i merë, shumë mirë. Në saba i njëllim edhe i qurë. Uap në të gjithë edhe i qurë. Si bëhet mjëllje ljopëve? Në maqinë. Në maqinë, po keni maqinë. Kemi kosh maqinë. Në maqinë, së në qimë e dorë, së në bjëllë i kashinë. Po. E këtu qëfar jeni duke ndërtua të një? Këtu do ndërtëm këtu, në dojmë që të ndërtëm këtu për gjahtë, për të bërë gjahtë. Gjahtë, të një bënë i gjahtë? Nuk, tash nuk bërë. Jo, ende. Tash jabë në tambëllë, gjithë tambëllë. Po. Sa litra që vë nëzirë një ditë? Që thënë, ka një 400 litra. 400 litra, qëfar i bënë i gjithë ati? E qënë në lekarë, e qënë. Po, e marri. Po, e mërë në lekarë, ka në kamion. Po. E qënë në një gjepi. Shatin kamion. A, shatin kamion. E keni gjepi, e keni natë. Po. I bënë nga kërën, në gjese dhe qënë. E tani këto si e kanë emri? To e Miska, ja. Miska? A, Shqipëria e thotë Gjela Deti. Gjela Deti. Po, anë e thona Miska. Po, Miska. Kishin 40 lopë, edhe pse ata në këtë moment ishin në bjeshk. Këto janë matë vogli. Këto janë matë vogli. Sa janë këto? Sa muaj është vjeqë? Si shkojnë këto? Nga 2 muaj. Qaj nuk ka la 2 muaj. Po.
Po. Në një muaj, qa jenë s'ki kuqë i shtashen lej. Po, ma së ndi do t'i shisë një këta. Po. Në, kemi në për drogë, që kja dhe jesë, që kja dhe i ruën. Të i rinë për asë, për lua. Po, pas ka plotë. Edhe të këtë mashkin dhe i ruën, e për tjere dhe shetën. Edhe qa gjithë ka matë mdhej, lëk. Ate e matë mdhej, këtoa. Edhe këto tani ushqehen me ushqimin bia. Ushqehen që, të gjithë, të të gjithë, uri, bari atej, atej në varë në kash. Të gjithë, apë në gjithë. Shumë mirë që nga. A gjajeta se në ditë nëzirni nga 400 litra qumsht. Përveç historisë që i dalon fshatin Rakovec, janë edhe vlerat arsimore. Shkolla e pare hapur 70 vite më parë, shkolla periferike Abdyl Ferashëri, e komunës e Bogovinës, si paralele e ndarë në fshatin Rakovec. Kjo është shkolla periferike e fshatit Rakovec, Abdyl Ferashëri. Në këtë shkollë, në 10 vitet e më përparshme, të kaluarën kanë ndjekur mësimin dikur rreth 100 nxënës. Ndërsa sot ka rënë shumë e shumë të tepër, dikur rreth 35. Në këtë shkollë ligjerojnë gjithsej 16 arsimtar dhe është me dy ndryma. Ne vosh duke na pritur arsimtari këtu. Përshëndetje arsimtar. Si jeni? Mirë. Si kaloni? Mirë. Si që shojmë edhe shkolla që i ka në renovim, apo? Po, këtë vit ka filluar. Ju jeni arsimtari cilës lëndë? I histori geografisë. Histori geografisë, historiane. Po. Si është li të mësosh në zënësit? Që që është nga si kesh pun me fmi, pasi e se fmi është atë mërëja jo, nuk është. Është ashtu, cilët klasa ju i bani? Ne i bani ma klasa 6 deri në klasën e 9. Deri në klasën e 9. Histori geografi dhe arsim qytetarë. Dhe sa janë të interesuar fëmijët tani për historinë e vendit? Klasim dhe se bëjnë para 20 viteve dhe tash ka ndryshime shumë të mëdha. Për arsye se më para më tepër ishin fëmijë të angazhuar, më tepër punonin se sa më tepër në këtë kohë. Cila klasë tani këtu ndjek mësimi? Këtu ndjek klasa e 8 edhe klasa e 3. Klasa e 8 dhe e 3. Po. Shkolla ka qenë e hapur në vitin 1953-54 dhe si mësues i parë në këtë shkollë ka ligjëruar Osman Imeri. Ishim me fat, sepse mësues i Ramadan në tregoj edhe ditarin e parë të asaj kohë. Kjo shkollë është hapë në vitin, dhe të të fillim, ka të bërë në vitin 1953-54, ku atëherë në atë shkollë arsimtari mësuesi, që është të ashtë një Osman Imeri, ka qenë edhe mësuesi i parë, ka fshati jonë, i cili në fillim të tëtë ka pregatit kuadrë nga ki fshati. Dhe emri i shkollës atë ka qenë Bajram Cu. Nuk ka qenë së sot që ka Martin Frashëri, ose në kohën e sistemit komunist, revolucioni popullor. Dhe në atë kohë do të thotë kanë qenë nxënës me paralele të kombinuar, do të thotë klasa e pa me të tretë dhe e dyta me të katërt. Kështu që ka pas të dikua për 20 nxënës, një paralele, mirë po mosha ka qenë ndryshme, nuk kanë qenë të gjithë të një moshe, por kanë qenë me mosha të ndryshme. Kështu që kemi edhe lëndët të cilët në atë kohë janë shrilluar këtu, ku është për të cekë se në klasën e parë dhe të ditë është mësuar lënda e historisë, lënda e geografisë, të cilët janë edhe të rëndët të asaj kohë këtu në ditarë. Të gjitha të shkruara në gjuhën Shqipe, bashkë me lëndët, në paralele të ndarra. Për shembull, paralelje e dytë me shkronja të kaltërta, ndërsa paralelje e katërt me të gjelbërt.
gjithë janë të shkruara në gjuhën shqipe dhe suksese i tyre, edhe lëndët, të cilët në atë kohë janë shfrytëzuar, kështu që kemi këto lëndët mosimore të regjistruara, sikurse ne që sot i regjistrojmë, ja këto janë, edhe paralelet janë të ndara, paralelja e dit me shkronja të katërta, ndërsa me të qelbër paralelje e katërta. Kemi edhe për këtë 17 dishit 54, kur kanë varuar. Dhe landët të cilët kanë qenë në atë kohë, që janë shfrytëzuar për këta zanës, kanë qenë për klasën 4, tot. Në largim, përshëndetëm zënësi që në fytyrat e tyre vërehej vetëm buzë qeshje. Vërezat ishin në mes të fshatit, rrugët të gjitha të ndriçuara, ajri i pastër dhe një dashuri e madhe për të jetuar. Do ndalonim në xhamin e fshatit. Afrohemi këtu edhe tek xhamia e fshatit. Nderuar përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Si kaloni? Mirë, si kaloni ju? Jeni mirë? Mirë, faleminderit. Në cilin vit është ndërtuar kjo xhami? Xhamia është nisë ndërtimi i xhamisë 2008. 2006, më falni, se 2008-2009 kam mbaruar ndërtimin. Kështu që do me thënë, ka qenë vetëm kjo xhami këtu, në po të njëjtin vend? Vetëm kjo xhami, këto janë ndesh, e treta xhami kjo që janë ndesh në këtë vend. Se kemi pas xhami e diqjere, e kom rrinë në atë pare kësaj. Po, si ishte e para? A si ishte ma e thjeshtë, ishte po ishte me gure, me mure, me ato mjetët që ndërtoheshin në të kohë atëherë. E ma staj e prishë, ne prishë i tërmeti, ka qenë e 62-shin. Si e prishi pastej 67 e ndërtojmë qeter gjami. Edhe jo vjetrove bëgji, njërëzit zund në lërgohen për fshatit, edhe një konsultim me bashkësinë lokale, a mund marëm dhe iniciativë për ndresh një gjami pak më të bukur, më të reje, se njërëzit në shkojnë më paska kusht të ndimoj e këto. E kështu që u organizohëm merë edhe ja fillohëm ndërtimi. Aja ka kanë 2006-ën, ka 2008-ën, fondi 2008-2009-ën u krije krejt gjamias. Të timi është ban me ndimën e njerëzive, jo vetën fshatari, fshatit tonë, po e krejtë në rejonit të që kemi pas njerëzit tonë. A ka gjëmatë të li? Po gjëmatë ka, po s'ka sa duhet kjetë, e kupta. Se është vëgluar numri i populatës të dhe ne. Njerëzit janë largue për këtojt, kur beqarët kanë shku në gubet, trit kanë mbet me babalarët e vetë që në gubet, kemi mbet në pleqët vetëm këtojnë, edhe ne mundohemi të mbamë në gjami. Në qendër, rinë të ullur një plak, Anxha Abbas, kuptova që të nesër me në kishte ditë lindje, edhe pse në mosh, por duke i shumë mirë me shëndet. Anxha Abbas, si kalona, je mirë, me shëndet si jeni. Mirë, qërësaj e i bënë ato vetat. Jo, se kështu duke një shumë mirë. Sa vjeqar jeni? Unë jëmë 45 në Ilije. Po. 45 në marë, me 5 në mëjtë. Plot vitë, diku 90 vitë, apo? Nesër e keni ditë lindje, no, shumë mirë, urime, i bëfshit 100 vjetë. I kalofshit të 100-ta. Po, ndërë në ju rofshit në mëjtë. Anxha Abbas, më trego si ka qenë koha kër këni qenë i ri. Ula margën, se ti bina dritë punës. Atëherë ka kanë, mirë ka kanë. Shko rrugës të ndë, asë kushë në gjithë. Ullim e në bëna. Kësho ka qenë margën. Shko rrugës të ndë, kërë kushë në gjithë. Qëfar kishë diqka interesante? Qëfar ishë dalimi me kohën e sotit? Qëfar keni punu? Më qëfar jeni marë? Kom pas dugonë, kom pas në Serbi, kom punohu marë. Në Serbi? Serbi kom punohu. Sa vite punohet e ti?
Të 30 vjetë avar ku mora. Plot. Kur kajsi lukët, andi unë hika e lërë dhët janë. Edhe erë dhe tu mshatë, edhe ma si nishë përmbu. Ajo. Për mshatë. Êshtë mirë tu tjetohet. Shka është marë, shka punë. Me këje toni ju këtu? Si. Me familjen? Me familjen. Keni fëmi? Me gjemë, me... Me gjemë verë, po me i të gjemë. Ta shëshkohaj pranë verës. A festohet që në gjergji këtu? Qëfar bënin më për para? Si festohet? Për para me ardhë në shkushin për lule. E ato trit. A tash do vëta. Po, e ku shkonin ato? Shkushin e për livadë më lishin lule. Se. Po. Ka livadë e fshati? Ka. Ka, plot ka, po janë bushki dulloja. I kimi lanë. Po. Pa punë, këtë ferra, kjo punë, oj bjartës. Po, sepse rinia tash nuk i donë atë punë. Rinia këtë kanë hitë kanë shkuva, pleqët kanë bjartë. Vetëm pleqët. Më trego për darsmat, si janë bo darsmat? Për para, sa janë, për para janë bo mirë, janë bo. Më thuaj, trego si. Për para, po. Këtë qivë, këtë asoj me loja, me këtë zonja. A tash, për para u saron të drejli. Tash nuk bëhën, më në kohaja këtë. E tash sa ditë bëhën, si bëhën? Po si të të pësut në jasër kamara. Me marri nusën. Me qëfar e kanë marri nusën në të fanë? Për para jo me lodra, jo me shenë. Sot në vetu, restorane dhe drejtë shpinë. Dhe në ato nga smasë të në të vejës, pa të njëshë më rënda. Ndryshë, jo. Haqë Abbas, falminderit shumë. Ska për sebi, falminderit dhe në ju. Halofshë mirë. Halofshë marën. Fshati i bukur, por me pak banor të cilët kishin dhe një kontribut mjaft të madh për fshatin. Por rinia ishte larguar pothuajse gjitha. Fshati ka një infrastrukturë mjaftë të mirë, e cila është mjaftë të përshtashme për kushtet e të gjithë banorëve, e si çduket janë të gjitha me bekatone. Në fshati Rakovec janë gjithsejt 4 mahala. Mahala e rekëve, mahala e vidushve, mahala e dadalarve dhe mahala e sinanlarve. Rrugën në të cilën tani shkojmë është rruga që na çon drejt Lisit. Edhe dasmat, si në çdo fshat tjetër, kanë zgjatur një javë. Nga dita kur është bërë qërimi i dritit, do me thënë, gratë e fshatit të cilët janë nisur për në dasëm, me vete kanë marrë edhe nga një tepsi me drit, ku më pas është bërë grumbullimi i gjithë dritit. Rrugës drejt Lisit, takuam një banor tjetër, nuk e zituam as pak, pa i shkëmbyer dy fjalë. Mirë dita, si mirë, ju si jeni? Pala qëja, ju? Si kaloni, si është vilon e dita? Pala qëja, punojmë ka pak, se kine kalu bajromin. Shumë mirë, ne... urime festa. Faleminderit se në juve. Faleminderit. Sa vjeçar jeni? Ha? Sa vjeçar jeni? 76 vjeçar. 76, shumë mirë. Po mirë, po tash kam i bë. Kështu kam ardhur unë në fshati Rakovec, mikpritja shumë e mirë këtu. Tregom si janë bodarsmat. Ha? Kur je martu, si janë bodarsmat? Unë si martu me dashje, më martu me dahire. Me dahire? Tregom si me dahire, shumë mirë, më interesante. Po me lodra më mirë, mos kishte parë atëherë, na ishte fugara, as kishte parë. E një mërtu me dahire, po mirë kënë e kaluë, me mëshësi, me shushni, me kretë. E sa ditë zjatë të atërës darsëma? Po la, në ka të një afë. Një afë? A shu e kishë në në tre ditën. Shta ditë? Po një afë. Qëfar bënë? I thishë në mëshësi, në dhjetë shushnin, po ishë në zefkë, e që ashtu. Vinë të i gjithë fshati? Po dhe, po, po. Po ishë në me lodra, kishë në këtu, thishë në kretë fshati, mëshësi, në përmërësia, vishna, këto vishna kazana, prishna gjanë, lopë, dhenë. Qëfar kishte kazana? Qëfar në bani të kazana? Po kazana zi, bojshë me mek, për to, misin, për fshatarët, për kretë. Me kazana? Po, me kazana. Shumë mirë. Rëndishë në shoshnin, që bojshë një zmet, bajshë në buka, bajshë një meqe në bërdoma. Atër ishte mirë, më ta shka me bo. Ta shka, dar s'ma zja. Po në javë mishë në ata me tokë, me dhenë, me kritë. Po, ju me qëfar e keni marë nëse? O, me kualë.
Me kuar? Pa, unë i kom marrë me kerë, se unë i kom marrë kom nusën në pikë pi Kosove. O, larë! Unë jam bërë mi Kosovarësh. Shumë larë! Shka mi bërë? Shumë mirë, po përse deri në Kosovë, as kishë nusë këtu? Pa, ashtu ishte kismetike. Po, po. Deri atje larë. Po, ve, po, me hes pak ma nalë, me babë ma shumë të shake. Po, o shumë mirë, nëse bënë të shake. Shka mi bërë? Regull, tani me familjen jetoni këto? Po, po. Me fëmijë? Kom 4 djem, kom një qik, kom djem di kom një Italije. Po në një Italije, gjem e rëqatës. Na shojnë ka pak pare, ne me bleshninë shojnë, hesin në përfshat. Shka mi bon? Jete mirë është në fshatë. Mosha e bond vetën, si të bësh 80 vjetë. Ska fa e skushim o papo. Falënderit shumë, ju përshëndes, kalofshin sa më mirë. Ju që i kini arë në këni vizito, pe kur do një bërëm në këtu jena. Falënderit. Me se të vini kur do një. Pafshim. Dita, si jeni, si kaloni? Mirë. Si është jetonë shumë shanë? Unë jëmë pushim. Aha, jetoni jashtë. Unë jashtë jetonë. Që një... Që vendi jashtë? Që një nga të Siri. Në Zvicër, po. A këmi si jo qëkolata? Po, që jo qëkolata, po. E kemi qejpë, ne? Po. Edhe... Edhe sa do të rini, sa do qëndonë? Po edhe në pak një e lomë më të... Dhomët i lomë pak si ma... Me vënesën e që e shpizuem bajrome, festat edhe... Edhe familjen të gëzmojmë edhe... Po, shumë mirë. Isha lasosim edhe punë. Ka shumë vite që jeni shpërngullë? Unë jam pitë edhe dhe katërë në... Në Siri atje. Jeta anë si dhe thomë... Punë që shumë, vërbeti jonë për ketë... Po mirë, përse jeni shpërngullë? Edhe këtu jeta o shumë e mirë. Po e mirë, mi t'i kom... Ki pata këtë këtumë, me shkollë, masë... Po, një di kom këtu, një di atje dhe qashtu. Kini 4 fëmijë? 4 fëmijë kom. Me jeti keni? Falënderes. Edhe, si, jeta është, ka kom bolle e rëndë, ka kom, për se pa familje këmi. Po. Jetu atje dhe, në kohën e fundit, e vendosim që ti marëm. Êshtë vështirë të jetosh pa familje? Po, 20 vjetë kom rrugë pa familje, pasë. Fshati i bukur, por me pak banor të cilët kishin dhënë një kontribut mjaft të madh për fshatin. Por rinia ishte larguar pothuajse gjitha. Fshati 2-3 herë ka ndryruar lokacionin. Një nga pjesat perëndimore, të quajtura si mure, ku edhe sot e kësaj dite janë po të njëjtin vend. Dhe më vonë, nga sulmet barbare fshatarët e Rakovecit, janë detyruar që të ndrojnë sërish lokacionin dhe të zhvendosen në lindje perëndim për një kohë shumë të shkurtër. Pas disa viteve, fshati sërish vendoset në lokacionin ku është sot, të thotë ku jemi tani. Ku sipas legjendave, në fshatin Rakovec kanë jetuar dy vëllezër, njëri me emrin Rako dhe tjetri me emrin Piro, të cileve u ndodhi një tragjedi. Ata kanë qenë tre fëmijë, njëri prej tyre ka qenë vajzë e martuar në fshatin Forin, do të thotë në poshtë. Si zakonisht, bijat kanë kaluar për ndeje tek prindët në kohën kur është martuar dhe në kohën kur dhëndri ka ardhur për të marrur motrën e Piros dhe Rakos, duke u kthyer për në shtëpi, pasi nisin për të kthyer do të thotë në shtëpi, në sjellsin e fshatit Pirok, në afërsi të një grope, ka qenë i ndërtuar një manastir. Ka qenë manastiri i ortodoksve që nga kohë Bizanti dhe në atë moment derisa kalojnë të dy, dalin nga manastiri dhe i ndalojnë me fjalë të reme dhe i bindin që të dy të futen në manastir. Nga pjesa më lartë, një bari i cili ka qenë me mec ka qenë duke i ndjekur, duke i shikuar, duke i kullotur delet dhe gjithçka të gjithë ngjarjen të cilët kanë hyrë në manastir i ka ndjekur me vëmendje. Ata vrasin dhëndrin, ndërsa motrën e Piros dhe Rakos e dhunojnë dhe mbyllin në një podrum. Mirë po, familje e dhëndrit pas disa ditve, kur vërejnë se nuk kanë këthim djali bashkë me nusën, nisen për tek familje nusës, tek Rakoja dhe Piroja për të marrë lajmin se ku janë. Ata habiten dhe u thonë se ka shumë kohë që janë nisur nga këtej. Gjithë fshatin në atë kohë mlidhet dhe kërkojnë
bash për të gjetur se ku jam shëhur ose ku gjendë ndiku. Dalojnë tek manastiri, edhe pse janë munduar, por ata cilët kanë qenë në manastir janë munduar që të mos u tregojnë se ku fshihen, por kanë ngulur këmbë të gjithë banorët dhe hynë brenda manastirit. Aty brenda në podrum shohin motrën e tyre, e cila ka qenë alivanosur, ndërsa dhëndri ka qenë i gruposur dhe të gjitha eshtrat kanë qenë të futura në një thes. Dhe nga ajo kohë, banorët vrasin pjestarët e manastirit dhe i zhdukin nga i vend. Më pas, dy vëllezrit ndaj tokën, ku Rako merë zonën lartë dhe ngel emri Rakoves, ndërsa zona poshtë ngelet zona e fshatit Pirok, ku merë edhe vetë emri. Dhe kjo histori ka ngelur si një nga legjendat më të dhimbshme të fshatit Rakovec. Çdo fshat në fakt ka identitetin e tij. Por këtu në Rakovec ti vëre dhe kupton se sa e rëndësishme është të ruhen traditat historike, mikpritjes dhe bujarisë së banorëve. Vendi ku jemi tash quhet Kodra. Kodra, përse Kodra? Ashtu e ka marrëm pseudonimin, dhe me thonë, Kodra, ati e është Lisi, dikun të është kroni madhë, dhe me thonë pseudonimin, si ka nënë ashtu dhe kanë ngerë. Këtu ma para, është ban, për shumë, kër kanë shkua lopët, ose i kanë shkua kafshë për shkua në bjeshkë, gjithë grumbullimi a bëjnë atë një këtu në bitë, ditë reqin lopë, krejtë, ditë reqin lopë, dhe i kanë shkua, kanë shkua në bjeshkë. Dhe me thonë, do të rejnë e gjekë 3-4 mujë, ma ndaj i kanë silë, për së rejnë, shatë, a më kanë ndetë në bjeshkë. Lopët të cilët janë mjelë, dalën këtu, i meraj qobani, dhe me thonë, i qonë në nalti kulatën dhe i bje për së rejnë bramje në shpej për të mjelë. Kjo ka qenë, dhe me thonë, një pasuri, fshatin që ka pas, ndër 300 lopë le nuk ka pas. Çdo njëri ka pas, di, ka pas një, pashtu kanë pas edhe bagëti. Dhe... Çdo shtëpi, dhe me thonë, ka patur ose lopë? Po. Çdo shtëpi ka pas edhe lopën, edhe kalin, apo gomar, apo mushka ka pas, dhe me thonë, e ka bajnë në shtëpi. Tash, kena dalë prej atin e gjojave, kena marrë me veturat, me si e shimi vetë edhe me këto traktorat. Tani dhe të nuk kanë gjitha shtëpi i kafsh? Jo, prafërsisht kanë një 7 shtëpi i kanë kafsh, tjerët nuk kanë asnjeni. Asnjeni. Pse tona, dhe me thonë, se ka, me të vërtet kena dalë prej asaj të kalurës, kena arë me një moderne që i thonë, me një kohë moderne. Banorët ankoheshin gjithë nga derat e egër, sepse prodhimet e tyre nuk mund të zhvilloheshin nga dëmtimet e shumta që i banin. Cilët nga prodhimet bëhet më shumë këtu? Shiqo, përpara e në bëhet gjithë prodhimet. Ta shkohen e fundi pasi nuk jena, bëhet patatja. Mirë po, është vështirë për të mbjellë patatën për shkak se kena dera tek, nuk në lënë. Ka, shumë. Shumë ka, me të vërtetë dhe me thonë. Shumë? Ma shumë rinë për vende ku janë me ferra, ma, ose është lëgështia dhe me thonë na, ditë natë, ndalën dhe shëtisin. Tash mund t'ju them se ambilin ditër e vetë patata, po jo, se s'kanë, nuk mund shkën t'i ruin prej këti në kapë, prej derave e kënë. Gështenja nga cila pjesë janë? Gështenja të janë ma të e për në pjesën e poshme të fshatit, në hirje të fshatit, ne e kena që i thona mali kështenjave. Mirë po qka një keqe, më tepër, dhe thotë se u kara një smundje. Gështenjave? Gështenjave, edhe janë tha. Përse? Në përgjithsi, edhe ne habitna, dhe me thonë gështenja, si është, nëse ka 4-5 gështenja, të gjithë janë të tha, mund t'ju thonë, ja, si duko, që ki vende që të qa. Shoh edhe një banor atje, të shohim. A do na tregon diçka si e kalon ditën apo jo, si është jetosh tu fshat? Tu qen ka shumë mirë. Po më e mirë ti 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 zoti një kulzat. Po, cilët fshatra duken këndej? Ha? Kush duket tani, cilët fshatra janë? Unë e shua Kodra sade, me thaj nuk shua majrë.
Shmi, si e kalon ditën, sa vjeçar jeni ju? Po une me dokument jam 1934 të një bjet. 34. Ama si kur mba mint, e mba mint maje kur kja Bugari granica në Teure Gjellinës, isha Kuzhumiti. Kur hitën partizant, isha më marrë në skejet. Po, a ke qenë ushtara jo? A kështë jo? Isha? Këm kanë. Dy vjetë këm kanë në vadeja të Serbije. Dy vjetë, pse a gjatë, dy vjetë? A ke malë për atë kohë? Ta marë malë i për atë kohën? Kuatë se të merë. Nuk këthet, si në ndvajsh, nuk këhesh. Po. Me qëfar jemi marë në atë kohë? Ne jemi marë me blikëri, me rrim, me duop, me qësi punës, me tuakën. Kush ka pak tuakë këshin. E ta shë a kemi dhenë? Qështë ajnë jo, si ndaj shkërkundë. Po, nuk ka. Ki ka thënë t'ka pas afër 4.000 t'ua pa vjenë. E ljop, e kod. Në rrushë në tre shpa e kishin 2.800 vjenë. A kjerët kishin ka një qinë, ka 5 ta e jo. Vetëm dy familje. A. Tani s'ka asë një? S'ka, jo. S'ka. I burë me sytë gjithë jetë. Më tregoj për gjithë vështirësi që ishin dashur për të sfiduar. Fshati përfshin 13 km katror dhe kufizohet me 7 vend banime. Hapsira përfshin deri në kufirin me Kosovën. Si që i thonin të me e madhe, ose bistravec. Duke kaluar në mahallën e sinën në larve, mësuesi ishte duke në informuar për lëvizjet e populatës nga fshati Irakovec. Si është formu fshati? Si që, si pas disa dhënave që ka mund kështu nga informimet, ki fshat daton që nga viti 1200. 1200? Po, po, në atë kohë, ki fshat ka pas 3 shtëpi, sepse unë i kam pa disa dhëna në gjuhën gjermane që mi tregon të daja, e kuptan se unë se kuptan shumë gjuhën gjermane. Edhe e i tregon të i kishtë dhëna të ti se cili vendbanim sa shtëpi ka. Kështu që vendbanim i unë kishte 3 shtëpi, se atësa di, në Vosella 7. Vetë ma shtëpi? Bogovina 30 shtëpi, Tetova 100, viti 1200. Po, të bënd fjallë para ardhjes së Perandorisë Osmane këtu. Populatë gotive në banimi në vitet e 70-a, 80-a, janë shpërngullur në fshatrat për rreth rreqicës së vogël, ndërsa nga vitet e 90-a, shpërngulja më e madhe ka ndodhur në fshatin Pirok, nga 50 shtëpi, kurse në Tetov mbi 200 shtëpi, si dhe në fshatrat tjerë për rreth. E më përpara, më tregu si janë taku vashat dhe tjetë. O, sheurazi janë taku. Sheurazi. Ja. Nuk ka patur ndo një vend të caktuar? A, jo, shqo, para ne se tash, shqo, për fat është, tash me gjashin është dita e Shëngjergjit. Po. Ne e kemi festu para. Shëngjergjit. Po. Si është bë? Po është bërë shumë, unë kur ishë fëmijë, do të të kjo ka qenë vitet e 70-a, 80-a, që të ishë shumë knajsi, sepse me 5 ma ishë këshim, ishtë ditë e luleve. Ditë e luleve. Edhe qëfar bonin ditën e luleve? E, ditën e luleve, ne shkueshim ato që ishin gjinisë femrore, që ishin matë mëdhaja, na bëshin ka një kolar, ne thëshim. Po, me lule. Rëth me lule. Edhe bëshin kjetë e zbukuroshim me lule ato. E vishim ko, kur vishim shpi,
Ate vendoshim oke dera oke mutejni lope. Oke ke qart mutejni çka është kjo? Po. Po përse tek lopët? Tek lopët për arsye se të ketë më tepër lopa qumsht. Lule, më pas. E më pas dal nga dale u ndërprej. Se kisht Vasha çfarë bani? Det nesit pastaj. I vendonin edhe vashët ato mbi kokë të lulit. Po, atë lullet i vendoshim po mbi kokë, por një ditë para kishte edhe një tradit, tash atë nuk e praktikojnë, tash një ditë para saj, ne është dishim ka një pjesë këtu, ka fshati Selc, andaj, ku qishim qitë, se ti ndër një vendbanim tjetër, a është përdor kjo ajo, o, ne ushtrinshim si fmi, e ti, ushtrinshim shumë dhe në tokë, edhe të na kopaqim me kopaqshu, se ke masi, po, edhe në mes ati, bëshin një grobë kështu, nëse nxjeshin ndër një insekt, ato e dishin ato vajzë, uh-huh. Nëse dishim, nëse nditin ndër një insekt, thënë të ti kur do të martohesh, do të lindet djalë. Edhe ka qenë vërtet ajo, pasaj? Nëse dita, shumë, ajo, thënë, e, kopaqë, nëse dilë të insekt... Jo, veç, ju doli e vërtet? Po, unë tash njerë, pujtojt jo, disa herë, po, ndër njerë jo. Ka qenë edhe në kohën e më tërparme, por tani, me vetë iniciativën e banorëve, është bërë rindërtimi. Edhe duket shumë e bukur. Do të thotë, këtë vit është bërë? Vitin 2021. Stona sa është bërë këtë vit, se ta qenë në 2021. E ujë rjetë të pej lartë, nga pjetë? Jo, burimin e ka 20 metrë lartë pre këto. Po, 20 metrë më lartë. 20 metrë. Që të shkaj e shqip, në shkipë është të koni i matë. To i matë, sa krua ka fshatë? Tu në fshatë ka të bitë, kroni i matë dhe kroj i vogët, i kroni në qatë i është nalë. Përse i ka ndelu të kroj i matë dhe i vogët? Në përpara ka qenë kështu ato? Përpara ishtë karelë shumë ujë. Pasi karelë shumë ujë, ja ka ndelu kroni i matë. To ja ta shënë të ndamë në tre pjesë, atër ka qenë vetëm një. Tani e fshati është furnizu, ma përpara vetëm me krojnë. Vetëm me krojnë kanar, kanë bush, ujë, të krojnë i kanë qënë shpejt. Natyre mrekullueshme, ajër i pastër, shtëpitë të bukura, mikpritje pa fund. Por pa dyshim, unë do të shëqërohem deri në një moment të caktuar nga banorët të cilët në shëqëruan në këtu udhëtim perfekt, duke kthyer sytë nga ky vend. Ndërsa ne i duam kaq shumë fshatrat e Pollokut, sepse ndryshojnë vendin ton, që pas ka vlera që nuk i kemi menduar kur. Kthehuni në Rakovec. Ne do ikim, falënderit për mikpritjen e madhe. Falënderit edhe ju. Uroj të takohemi sërish. Shumë falënderit, miru pafshim. Ky është destinacioni ynë i fundit i kësaj të diele, fshati Rakovec. Miru pafshim të dielën arshme në një fshat tjetër.